Edi Rama publikon foton nga xhamia e namazjas dhe uron gëzuar Bajramin. Myslimanët festojnë sot Fitr Bajramin, teksa qindra besimtarë ju drejtuan sot sheshit Skënderbej, në Tiranë, për faljen e namazit. Për këtë ditë të shënuar për besimtarët musliman nuk kanë munguar dhe urimet nga politika. Kështu, Kryeministri Edi Rama ka uruar besimtarët musliman për Fitr Bajramin. Kreu i qeverisë ka postuar në faqen e tij në rrjetet sociale një foto nga xhamia e namazjas, që po ndërtohet, ndërsa mbi të shkruan gëzuar Bajramin.